Përshëndetje djem e vojza, mirë se vini në kanalin tem, unë jam Diloni, shqipët e mia, sot rikthy, shqipët e mia, me një video tjetër, sot, shqipët e mia, kena mi vlerësu youtuberët shqiptor sipas menimit tem, shqipët e mia. Shqipët e mia, nëse pëlqen këtë video, mos harroni bo like, edhe subscribe, edhe okej. Shqipët e mia, qysh pe shihni, këtu janë do youtuberët shqiptor. Okej, i pari është Alkingsi. Okej, shqipët e mia, kena me hi, shqipët e mia, në kanal, edhe, shqipët e mia, kjo video është pa ofendime, pa kurgjo, se nuk jep të bo kundër kurkujt në këtë vlerësim, jo me lejon kështu, jo kështu, jo kështu, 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 okej. Veç jem të shqipët e mia mendimin tem, nëse pëlqen këtu videot, mos harroni bo like, edhe subscribe, okej. Shqipët e mia, jam te kanali Alkingsit, okej. Okej. Thumbnailat i ko super. Para 4 ditë. Thumbnailat i ko shumë mirë Alkingsi. Sipas menimit tem, shqipët e mia. Unë jam të mendimin tem. Okej. Thumbnailat, veç aktiviteti i do të ma shumë. Okej, videot i ko perfekt. Okej. Kualitetin e ko perfekt. Veç kena me shku, shqipët e mia. Që? Në 4K for kualiteti, shqipët e mia. Editin e ko perfekt, sipas menimit tem. Okej, e meriton. Jo, shqipët e mia, jo diçka po e meriton. Sipas menimit tem, është qështu. Për momentin, është qështu, veç i duhet aktivitet. Ma shumë aktivitet. Me postu video çdo ditë, okej. I dyti është Taulanti, okej. Veç pak, se truza Alking Taulant, fa pa iri. Okej, Taulanti ka postu një video sot. Dhe Taulanti është baba. Okej, Taulanti. Kualiteti mirë. Krejt mirë. Okej, thumbnailat i ko super. Qëto nuk e ka bo, e ka veç e ka marrë prej Googles. Shqipët e mia, unë veç për mendimin tem. Okej. Taulanti, edhe Taulanti, shqipët e mia, sipas mendimit e meriton qëto. Gafi. Jo diçka, okej, Gafi. Okej, Gafi ko thumbnailat mirë. Bla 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 bla, kështu kështu. Po, Gafi më duket e ka shlu kejt YouTube-ën. Jo si përpara. A nëse bëj ke video qështu, që është, shqipët mia, qështu, nëse ka vazhdu Gafi qështu, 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 qëre, kështu, kështu, që me qëtu, me qëtu video që Minecraft, Fortnite, me Jusufin, GTA 5, e ka meritu vendin qëto. Po për momentin nuk e meriton qëto. E meriton qëto. Sipas menimit tem, shqipët e mia. Unë jam të menimin tem. Edhe qysh për shembull, shqipët e mia, do një youtuber nuk e kum shti, se s'm ka vlerësu, s'm ka llogari si youtuber, edhe unë së llogaris ato hiç si youtuber. Okej. Pe dini ai kush o. Sigi, okej. Sigi. Fitu, okej. Shqipët e mia, për Sigin s'po di që me të fol. Që? Kejsa, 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 që? Thumbnailat, një, qëre? Një, një, dy, tri, katër, pesë thumbnaila në një video. I ko. Që? Një, dy, që apa këtu në thumbnailat njëjta. Që për mua thumbnail Sigi do të shumë përvesim. Okej, ti buja, edhe ti buja. Okej. Ti buja. Edhe kë thumbnailat qëto i mirë. Edhe qëto mirë, qëto deri ku. Qëto e pas ka bo mirë, edhe ti buja duhet përmisim. Okej, Luti Shaqiri. Okej. Luti Shaqiri. Okej, shqipët mia. Jeta është thumbnail dhe pas ka, që kjo thumbnail e fort. Qëto e. E mirë. Qëto jo që mirë shqipët e mija. Qëto, po, qëto pas ka bu mirë, qëto. Qëto veç e pas ka murë, e pas ka bu me telefon me shqipët e mija. E ka murë me kamerë, e ka murë me kamerë, e ka bu këto, foton edhe përmas me filmure e ka bu. Si çdo kohë që është të ban. Okej, si pas ka u përëndësi, thumbnailas, edhe qëto. Ose me Photoshop e ka bo shqipët e mija qëto. Nuk pe di. Okej, lutin, editimet i kom mirë, por për momentin, edhe luti, mundet ma mirë shqipët e mija. Okej. It's Albioni, it is Albioni. A qëto, që ki muzikë shumë e fortë konë. Okej. Albioni thumbnailat. Katastrofë shqipët e mija. Katastrofë. Albioni do të shumë përmirësim për thumbnaila. Okej, që, veç që, thash. Që kjo, thumbnail pa lidhje, pa lidhje, pa lidhje, pa lidhje, për mendim tëndin. Që kjo, që, që thumbnail që kjo, veç shkruajnë, veç e pas ka shkruajnë një tekst edhe e pas ka, po. Okej. Qëto, pa lidhje. Qëto pas ka bo mirë, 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 mirë. O shqipët e mija nuk, une kur, une veç jem t'je, veç, po them, une nuk jem të thonë jo diçka, jo kështu t'ja ashtu, me shoh njerin, pa arsye. Okej. Unë veç me kritikoj, po shka mund më mirë si youtuber që jam, unë vet, me jep mendimin tem. Shka do me përmirësu? Qëto të ka bo shumë fort? Qëto të ka bo shumë fort? E pravi ku? Okej. Me Albioni, edukativ, mundet më mirë. Për mendim tëndin, okej. It's Albioni, kjo. It is Arizona, shuki veta, po. Është të kanalin tem, të kanalin tina, duket Adriatike, më falë. Një po Arizona, kjo. Okej. Edhe kjo një e Albioni, kjo një shit. Veç ka mërë, që e gjithë një, veç e ka mërë një foto të bukve, se ka qi, edhe e ka bo export. Qëto e ka bo mirë, qëto dhe i dikur, qëto, jo, qëto mirë, qëto mirë, qëto edhe qëto mirë, qëto mirë, okej. Qëto mirë, qëto mirë, okej. Mirë, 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 okej, mirë, okej. Kjo është Shqipëria, do të përmirësim, sipas mendimit tem. Ndriti. Ndriti, o konë shqipët e mi atë ku, për atë ku, ku lujke me Hello Neighbor, e kum këshyrë shumë, që, e qëto e ka bo super, mirë, mirë, qëto mirë, qëto se pas ka, qëto, veç e pas ka bo me foto me kanë, si gjithë nuk është, veç e ka bo edhe ka, e ka qenë YouTube, qëto pas ka bo mirë, tjerat prej Google-s, me prej Google-s, prej Google-s, prej Google-s, qëto pas ka bo mirë, qëto mirë, okej, mirë, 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 e qëto pas ka bo mirë, qëto mirë, a qëto, e ka bo mirë, okej, shqipët mija, mirë, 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 okej, qëto, edhe kjo për Google, edhe që ka marrë logon e vetë e ka qitë, edhe ka bo export, që kjo mirë, okej, prej Google-s, okej, prej Google-s, okej, shqipët mija, okej, shqipët mija, veç pa, se du diçka, ndritit, kisha vazhdu që shtot, qëre, me qëtu video. Këshyre, me hi n'Ibër, me kujshien, me GTA 5, tu bu gara, si atëre, me vlloga, e ka meritu vendin qëto. Te Alkings edhe te Taulonti, a qëta është? Karol, mundet edhe, mundet ma mirë. Okej, qëto Ademi? Ademi, ta këshyri, Ademi. Kënej. Okej. Ademi ka thumbnailat mirë. Ja ka nis mirë, mirë, që ke mirë, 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 që të mirë, okej, very dead, okej, që të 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 bo heqë, thumbnailën, që të të bo mirë, mirë, okej, a, dhe që të skina, okej, shqip dënia, Po për mendim të Ademi e meriton super. Se, okej. Për njëjtën kritik se ndriti shqiptë mia. Ademi. Ademi e kum këshyrë shqiptë mia shumë. E ardhë ku lujke shumë më të ku lujke horror. Ademi të kish vazhdu qështot. Qyre, veç pak. Qyre, qësht. Qyre. Me video. Qështot, qështot, kështot, në internet kafe, me GTA, qyre. Qështu me Fortnite. Qyre? Ka vazhdu njerë shumë mirë Ademi. Po, tu shku, tu shku, tu ro, tu ro, e kam prish qëtu, skinat. Që, qështot? Qëtu e kam prish YouTube, e kam prish. Për qëtone e kom qitë Ademin qëtu, super. Sipas menimit tem shqipët mja. Okej, e ndisi. Okej, e ndis Badolli. Okej. Okej. Okej, ndis Badolli. Qysh ja ka nis shqipët mia, është super. Thumbnailat i ko mirë. Shumë mirë, mirë, mirë. Qëto pas ka bo? Ti diku ajo shumë mirë. Qëto pas ka bo thumbnail. Që kja? Edhe qëto mirë, mirë, mirë. Okej, mirë. Okej. Mirë, mirë, okej. Edhe e ndi se e meriton vendin legjend. Sipas menimit tem, shqipët mia. Unë jam të menimin tem. Okej. I tjetër është Kabumi. Kabumi, shqipët mia, nuk kam nevojë me kështu kanalin. Edhe ky si gafi, njëjtë. Nuk poston video, thumbnailat i kon njëjtat. Po që, për këshyrmi, ka bëm, nëse të mbesani, e që pak. E që pak, të shiko për kanalin, ka bëm, duket, që shto do? Ja, e që pak, se du me shkru FIFA, edhe dalaj. FIFA shqip, edhe dalaj. Channelin tina, e që pak shqipët mja. Është t'ja gjoj channelin. Sa i lum FIFA, po që do? Jam të lipë që në qëtë mënyrë, okej, që. Medium e DD pas ka. Që shqipët mia. Thum që të thumbnaila ko mirë. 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 A mos më mu gut shqipët mia. Mirë. Që. Mirë, mirë, mirë. A mo aktiviteti. Ky nuk poston video shpesh shqipët mia. E aktiviteti duhet shumë në YouTube. Okej. Kabumin e kësha qitë shqipët mia. Pas a pos Leonardo me bo, po pas ka të kabumi. GG. Okej. Ej, mundet ma mirë pelo, shqipët mia, okej. Ta është Leonardo. Leonardo i të. Okej. Okej. Një. Thëm që thëm një pas ka bo mirë. A po më duket? Oh. Jo, jo. S'ka thëm një njëjtë. Mirë. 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 Që thëm një pas ka bo mirë. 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 A mo shqipet e mia, s'bo më gut, preni. Mirë. E pas ka bo qëto mirë, edhe qëto që ke pas ka bo fort. Qëto po, qëto po. Okej, qëto. Qëto po, qëto. Okej, qëto mirë e paska bo. Okej. Okej, mirë. Dita është. Okej, që e shqipet mija. Qëto se paska bo shumë mirë. Sipas menimit tem, shqipet mija. Vlog. Veç e, veç e ka bo me një foto edhe ka shku tekstin në Photoshop edhe e ka bo save. Edhe import edhe në YouTube direkt. Okej. Okej, qëto, edhe që kje jo, s'po më pëlqen heq. Që kjo mirë. Atë kjo YouTube-ën, edhe këti e paska ku YouTube-ën, okej. Okej, që kjo mirë, okej, e paska bo më fort, okej. Qëto paska bo më mirë, okej. A më duket, të duket si me ChatGPT? Po nejse, okej. Okej. Kë Leonardo e meriton vetnin në vendit super. Okej, Voda. Voda s'kam shumë ja kështu që do të përmirësim shqipet e mia. Që sot s'ka postu video, do të përmirësim. Që shqipet e mia po hi te kanali tina, edhe nëse s'më besoni që Voda TV, si ka postu thumbnail atë që mira Voda, për që do s'kam nevojë më ja kështu që si ka postu thumbnail atë që është mira shqipet e mia. Jo që jam kam i noti diçka. Po që vlog veç e ban foto e ban me kësen me kamerë ose me telefon edhe e jo shkruan tekstin për mas me Photoshop edhe e ban e kësaj. Çto që çto ka bu mirë, okej. Çto do i ka bu mirë shqipet e mia. S'ban një hup, çto në urme, okej. Çto e ka bu mirë. Çto. Okej. Çto edhe çto ka bu mirë. Okej. Çto e ka bu me kamerë, me siguri, kur martu, okej. Që kjo jo, shqipet e mia, s'po pëlqen. Okej. Çto mirë, okej. Okej, Vodo si do të përmirësim që thash, okej. Lozi TV, okej. Lozi, pa, Lozi TV. Okej, shqipet e mia. Okej. Ja, As TV, më falni, Las TV. Okej, dy kanale i pas ka që. Okej, hatë kështu qëto. Okej. Mirë, thumbnailet i ko mirë. Mos bë mu gut shqipet e mia. Që kjo mirë, mirë, mirë. Okej. E paska bo thumbnailet mirë. Okej, qëto paska bo fort. Okej. Qëto deri ku s'po më pëlqen. Okej. Oj, shqipet e mia, unë pa mendimin tem, unë po sipas mendimit tem, i duhet edhe pak shumë. Okej, qëto shqipet e mia s'po një, nuk e di kush o, po kalojmë direkt te Dardi. Dardi. As Dardi e ka shlu kejt aktivitetin. Edhe thumbnailet që. As Dardi si ka shumë të mira thumbnailet shqipet e mia, që. Si qëto. Kush e ban këto me kamerë ose me telefon edhe në Photoshop e shkruan tekstin dhe e bën eksport, nuk e di pse shqipet e mia. Që qëto paska bo mirë. Që qëto veç e ka bo me kamerë ose me telefon edhe e ka bo eksport. Okej. Sipas menimit tem, a da dërde paska bo qëto edhe qëto paska bo mirë. Okej. Okej. I duhet ma mirë, mundet ma mirë shqipet e mia. Okej, Aguni. Agon Goshi. Okej, Aguni shqipet e mia. Okej, për Agunin. Okej, të kish vazhdu që shtot Aguni që Qëre? Okej. Qëre thumbnailet i ka pas mirë, gjithçka mirë. Editin e ka bërë perfekt, kualitetin mirë. Okej, të kish vazhdu Agoni, si me herët që shtot shqipe dhe mje që, me magji, me Fortnite, me Fortnite, me Fortnite, që shtot, me magji, thumbnailet i ka bërë super, kualiteti mirë, editi mirë, s'keni që shqipe dhe mja, shka më thonë, se e keni këshyrë në është Agonin. Jo, okej, Agoni nëse ka vazhdu qështu, nëse ka vazhdu si atëherë qështu me Fortnite, me qështu, e ka bërë zënin qëto, të Taulanti, baba YouTube-ës, apo tash, shumë i do të përmirësim, shumë, më, i do të më këthej në kanal, me aktivitet, ose pelo ma mirë, mundet ma mirë, shqipet e mija, se, po prekët, në hikoshe, okej. Okej, qëto, qështu është shqipet e mija, okej? Okej, tash kush o kusha, kusha, edhe kusha do përmirësim, s'kam, këshëm për të mija, e di thumbnailet, ja kom këshyrë, po, Okej, ju që po duhet edhe të për Matrixi, El Sofi, si pas menimit tem, shqipet e mija, okej. El Sofi, super e meriton, okej, hin të kanalli El Sofit, El Sofi, që e shqipet e mija, thumbnailat i ko, që thumbnailat pas ka bo mirë, që qëto mirë e ka bo shumë mirë, bravo i koft, që kjo mirë, që kjo mirë, që kjo mirë, që kjo më diku, mirë që kjo mirë, që kjo shumë mirë, që kjo mirë, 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 okej, mirë, mund dhe ma mirë, po më mirë është, okej, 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 shqipet e mija, Mecit, Pelo shqipet e mija, okej, Pelo Mecin legend se di, prej 2010 të shqipet e mija, s'kam shumë e fol, legend është. Okej, që? Fali, prej 2010 të është, po më falni, prej 2013, se pas në ngatru, falni, shështu, qështu, okej. S'kam shumë e fol shqipet e mija, thumbnailat mirë, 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 okej, mirë, mirë, okej, çdo të thënë mirë, okej, qëtu, pas kam bu fort, që ta ullon ti, okej. Ademi, Arizoni, edhe kë si Albioni, shumë do të përmirësim shqipet e mija. Okej, Graniti di legjenda është, unë s'pe, shqipet e mija, unë nuk pe vlerësoj vetin. Okej, Zoe, Zah, të të... Okej, shqipet e mija. Jo, shqipet e mija, qëre, jo që kam shumë të thonë, jo, kam e qi legjendi loni. Jo, kështu, jo, kështu. Unë për shqipet e mija, për menimin tem. Okej. Okej, Zoe ka thumbnaila shumë mirë, që ka bo... E ka... Okej. Edhe qëto e ka bo mirë, qëto mirë, qëto e ka bo fort, që mu... Okej, që që mija, që kjo s'më pëlqen mirë. Okej, që kjo s'më pëlqen. Prank me Ajkone me Lunin, që kjo thumbnail, jo, jo video, po thumbnaila s'më pëlqen. Okej, qëto ka bo fort, mirë, qëto, pi Google e pas ka marrë. Okej. Okej, si pas menimit tem, Zoe e meriton, si pas menimit tem, shqipet e mija, Zoe që shu të vazhdu e meriton legjendën. Okej, Avdia, Avdia, okej. Avdia, thumbnailat mirë, që ka një shumë mirë, mirë që ne, Avdian mirë, okej, që të ka bo me ChatGPT, okej, mirë, okej. Që kjo s'po më pëlqen. Okej, okej, mirë, mirë, okej. Okej, shqipet e mija mund të thënë ma mirë, okej. Qëtu ke shqipet e mija vlerësimet. Dhe shte kom përmend shumë fjallën mirë, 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 po më falni. Që shqipet e mija, asë një... Okej, asë një se kom lënë leje të YouTube-ën, për shkak se mi thonë leje shqipet e mija të YouTube-ën, me njëherë vinë komentot. Jo, ti je kështu, ti je kështu, ti je kështu, ti ja ki noti, ti, ajo është ma i fort se ti, ai ko 100.000 thuba. Okej, shqipet e mija. Okej. Okej, shqipet e mija, unë me çka që po du me përfundu këtë video. Kjo është ke menimi jam. Like, subscribe, edhe peace out.